Shqipëria ka qenë në radarin e udhëtarëve të guximshëm me çanta shpine për disa kohë, por këtë vit operatorët turistik parashikojnë se ajo do të bëhet një destinacion kryesor pushimesh për britanikët pas një rritje të rezervimeve këtë janar, shkruan Rachel Hall për gazetën e njohur britanike The Guardian. Interesi në vend është rritur gradualisht gjatë dekadës së fundit, pasi është hapur ngadalë pas një diktature që përfundoi në vitet 90. Operatorët turistik kanë parë një rritje të dukshme të rezervimeve për vitin 2022, ndërsa Shqipëria zgjeron apelin e saj për njerëzit që kërkojnë plazhe të bukura dhe peizazhe si dhe kulturë dhe histori interesante, me një çmim më të ulët se destinacionet fshinje. Shqipëria është një nga ato destinacionet të vogla dhe të larmishme që mund të ofrojë pak nga gjithçka për këdo, njësoj si Mali apo Slovenia, thot Tyne Mern, bashkëthemelues si New Deal Europe, një agjenci marketingu për turizmin ballkanik. Ai shton se Shqipëria pretendon për një gjë të tillë sepse ajo është një perle pazbuluar mesdhetare dhe ende përcjell një ndjesi egzotike. Kjo është veçanërisht tërheqëse për momentin pasi njerëzit hezitojnë të udhtojnë në distanca të gjata për shkak të pandemisë dhe jo vetëm, sepse Shqipëria ka pasur shkallë shumë të ulët të infektimit me COVID-19 dhe nuk ka patur kufizime për pjesën më të madhe të pandemisë, theksoi ai.